lënë gjurë mende, mirë po këto raste që shpishojmë, që shqipashune, jam paka shumë dhimshme në të dy anët, në anën edhe kësaj vajzës që po ndihet keq, po vjen shumë keq për to, mirë po njëkohësisht edhe për Xuxhin, sepse e parë Xuxhin në një gjendje paka shumë të keqe, më të thonë depresive. A ke pritë që Xuxhi ka me agravun këto situata kështo? Qire dhe njerë? A ke mendu që Xuxhi ka me agravun situata kështo? Jo. Se ndështë atë që është prind vetë, jo, po, aje që po më është nëse, pak... Po, adin, një parë një sekvencë ku Xuxhi tha që unë këtu nuk jom hi për famë, jom hi për pare. Në më thonë këto sekvenca si kom pa, jo mundu paka shumë mi këshirë shumë shpejt do klipe se okay. Ka ra me shiku këtë spektakl. Mirë po, me siguri njeri nuk ka hi për qef, ka hi për pare dhe në këtë moment qëfare këtë, që a pashune, fatkeqësisht, a ndoshta mu duk pak më interesante dhe ndoshta fatkeqësisht për to ka dual pak pi kontrollit. Po, po ndoshta a mendon që ka qenë lojë etike me çfarë që kam hi edhe përpara, mendon që është e bue vetë për lojë Xuxhi kët. Edhe këto sjellje që po shohim. Jo, mendoj që është e bue për lojë. Unë po mendoj çapash, po flas për pi ndjenjë. Nuk material që e pam. Nuk ma jep atë ndjenjë, fatkeqësisht ma jep ndjenjën që është kyç faktikisht është në kret në çat trip pe çuj. Në qatë situatë që fare, orë të ndollë atë jenë atë... E vetë ta që e këmë bo në afekt. E po më dëndu në të rëfimi që unë bje shumë kja që fillë i qante. Mirë po povret që orë të në kretë qatë loje cila povret që kretë banorë të kanë njëtin qëllim, apo po thëmë kanë ardhë aty për një qëllim. Okej, do kalë pak të Edona. Edona, si e ke pati? Unë esë jam një fanë si Gjenetës, asë jam një fanë si Xuxhit, Xuxhi po thonë gjithë. Une një e thamë që shmurit më ka një person qaq i poshtër mjë u gjujt një qikës matë piken e dopt, një personit, po thamë, një qikës, po një personit mjë u kap matë piken e dopt